Sot me 2 mars teksa shënojmë përvjetorin e beslidhjes së Lezhës, të beslidhjes që është akt politik, publik e kolektiv i besatimit, i lidhjes së dëshirës së përbashkët me veprimin e secilit, ne duhet të mendojmë e të veprojmë duke menduar se si do të mendonin e vepronin nga Skënderbeu te rilindasit ton dhe deri tek luftëtarët e dëshmorët në veçanti të luftës së fundit në Kosovë. Pra, duhet të ndjekim pishtarin që është bartur përgjatë historisë nga brezi në brez, në mënyrë që populli shqiptar kudo që është të faktorizohet, të nxjerrë përfaqësues të tij më të mirë e më të devotshëm dhe në këtë mënyrë krizën e shumëfisht që e ka pllakosur ta zaventsoj me çlirim, me bashkim, me zhvillim e me përparim të gjithanshëm. Ishte ky kuvend ai cili e ndërtoi edhe lidhjen e Prizrenit. Dhe ishte lidhja e Prizrenit e cila i hodhi kur themelin dhe ide themelore të një shteti shqiptar të më vetësishëm. Kështu ndodh çdo herë në histori. Të mëdhenj janë ato njerëz të cilët japin ideja të cilët janë akoma më të mëdha se sa vetë ata. Skënderbeu ishte lis i madh për ne, i cili prodhoi një identitet kombëtar shqiptar, simbolet e të cilit sot e kësaj dite i gëzojmë ne gjithë shqiptar nëpërmjet shifonjës dytrenare. Përderisa jemi të buar sot për të shënuar përjetorin e kësaj gjarje historike, gjenë në luginën e Preshevës është ngritur edhe një pati gjyqësore nga shteti serb ndaj një politikani shqiptar për ngritjen e flamurit kombëtar. Para pak ditësh një pata serbe ka legalizuar përdorimin zyrtar dhe publik të termit racist dhe fyes për shqiptarët. Po paralegrohet edhe shkrimi shtetëror i historiografis zyrtare serbe në tekstet shkollore që kanë për qëllim glorifikimin e kriminelve të luftës që kryen krime ndaj shqiptarëve dhe kombësive tjera jo serbe në ish Jugoslavi. Në fatin e Serbisë që qeverisur sot nga bashkëpunëtorët e Slobodan Miloševićit dhe Vojislav Šešelj,
të përkthehur nga krye qendrat perëndimore në emër të stabilokracisë, shqiptarët e Luginës Preshevës janë çdo ditë më të pak demografikisht, por më të shumë partiakisht.